Historia e një njeriu të quajtur Tommy Norman nuk ishte ndryshe nga miliona histori të tjera të ngjashme. Ai u rrit në një qytet të vogël amerikane. Si shumë të rinj të tjerë, ai nuk kishte një aspirim të qartë dhe një vizion për karrierën e tij asokohe. Ai punonte si ndihmës në një spital duke siguruar kafshatën për familjen e tij. Ai më vonë punoi si vullnetar për një organizatë jo qeveritare. Në përgjithësi, ai u mundua të shërbejë shoqërisë në të cilën jetonte, dhe ndoshta nuk do ta kishim dëgjuar emrin e tij asnjëherë, në qoftë se nuk do të ishte veprimi i 26 vjeçarit Tommy në një ditë të zakonshme, një veprim që ndryshoi të gjithë jetën e tij. Kuptohet, si çdo njeri normal, Tommy dëshironte të ndihmojë njerëzit, por në atë moment ai asgjë mendoi për një karrierë në policinë e shtetit, derisa mbushi 26 vjeç. Më i vogli nga 9 fëmijët, vendosi që të aplikojë në Akademinë Policore të North Little Rock. Dhe për surprizën e tij, ai u pranua shpejt dhe mbaroi me sukses akademinë. Por pjesa më interesante erdhi më vonë, në ditën e tij të parë të punës. Tommy po patrullonte rrugët e qytetit të tij dhe papritur pa një grup fëmijësh që vrapuan dhe u futën në shtëpinë më të afërt, kur e pan veturën e policisë disa metra larg tyre. Kjo u duke çuditshme për policinë, dhe ai vendosi të ndalojë dhe të pyese çfarë i frikësoi kaq shumë. Ai ngadalu afrua te shtëpia, përpara se të trokiste në derën e saj, një zë gruaje ju përgjigj nga ana tjetër, duke i thënë që gjithçka është në rregull. Më pas Tommy pyeti se pse fëmijët ikën nga policia. Gruaja u përgjigj: "Ata nuk kanë bërë asnjë gabim, ata janë vetëm fëmijë." Këto fjalë alarmuan atë edhe më shumë. "Ai ikën nga unë?" pyeti ai i habitur. "Të lutem, ma hap derën, unë dua vetëm të flas me to." Dera u hap pas disa sekondash dhe Tommy tha: "Zonjë, kam vetëm një qëllim këtu, të ndihmoj çdo qytetar të këtij vendi që mund t'i duhet ndihma ime." Pas kësaj ai bëri disa shaka me fëmijët dhe u nda nga to me disponim të mirë. Siç doli, sjellja e mirë e policit e befasoi gruan shumë. Për fat të keq, njerëzit në këtë lagje ishin mësuar me diçka të tjerë ndryshe. Ditët e para të Tommy në punë ishin shumë të vështira. Kudo që ai shkonte, njerëzit ose iknin ose shmangnin policinë. Shumë nga banorët lokal ishin të çuditur të shihnin këto policë që vinte në lagjen e tyre pa arsye, sepse ata ishin mësuar të shohin policë vetëm kur gjëra të këqija ndodhnin në rrugë. Ishte vështirë edhe për mua, nëna ime më thëriste çdo 2 orë duke më pyetur nëse jam mirë. Ai e i sigurt, po marr parasysh sa vjeç je. Nëna gjithmonë kujdeset për fëmijët e saj. Dhe nëna ime nuk ishte ndryshe nga të tjerat, tha Tommy më vonë. Heroi ynë nuk dëshironte të ndante fatin e policëve të tjerë që ishin para tij, prandaj ai mori një vendim. Ai e kuptoi që për të bërë polici suksesshëm, duhet që banorët lokal t'i besonin. Ata që kanë informacionet më të rëndësishme për policinë, janë ata që më pak i besojnë. Duhen vite për të fituar besimin, që mund të humbet brenda sekondash. Kështu, ai vendosi që nuk do të ishte vetëm një polic si gjithë të tjerët, por do të bëjë pjesë integruese shoqërisë atje, duke qenë i drejtë dhe i barabartë me të gjithë. Situata e parë më e komplikuar që i ndodhi ishte kur një njeri i quajtur Willie u arrestua për vjedhje nga një shtëpi e vjetër. Norman nuk ishte polici që e arrestoi, por kur mësoi për incidentin që ndodhi në lagjen e tij, ai vendosi të bisedojë me Willie-n dhe siç doli, ai po vite për shkak se nuk kishte para për të paguar qiran. Edhe pse Willie duhet të arrestohej për atë që kishte bërë. Tommy vendosi t'i jap një shans, a i foli ati për një kohë të gjatë, i tërgoj për mënyra të tjera dhe për të bërë para, mënyra që nuk përfshini shkeljen e ligjit, për a i bëri më shumë se vetëm këshilla. U mendova që nëse e fusim në burg, nuk është që do t'i bënte mirë, dhe a i, kur të dal jashtë, përsëri do të jetë në borgje, a i përsëri do të filloj të vjetë, kështu unë mendova të bëj diçka për të ndihmuar për t'i paguar borgjet. Tommy postoi në rrjetet sociale ku shkroi për problemin e tij dhe situatën e Willit. Për çudinë e tij, ditën e nesërme ai pranoi një çek për të ndihmuar Willin. Ai mori paratë dhe pagoi borxhin e tij. Kur i tregoi Willit për atë që bëri dhe se borxhi i tij ishte paguar, ai nuk i mbajti dot lotët. "Asë mund ta imagjinoja një gjë të tillë," tha më vonë Will. Kjo ngjarje u shpërnda në të gjithë lagjen dhe admirimi për Tommy u rrit. Janë bërë tashmë 17 vite që kur ky polic i çuditshëm erdhi të punojë në këtë lagje. Në të gjithë këto vite Tommy jo vetëm që u bë një nga ta, por edhe më shumë se kaq. Ai ka bërë aq shumë për shumë njerëz të kësaj lagje të varfër, saqë histori të ngjashme mund të tregohen me orë të tëra.
Për shembull, në një rast, ai pa një djalë që po ecte zbathët. E pyeti pse nuk mban atlete, dhe përgjigjja ishte shumë e thjeshtë, ai nuk ishte. Ai trokiti në derën e shtëpisë së tij, ku ai jetonte me nënën dhe motrat. Ai vetëm pyeti për numrin atleteve të tij dhe vajzave, dhe ditën tjetër, ai u shfaq me disa palë atlete dhe këpucë për fëmijët. Por kjo nuk ishte gjitha, ai bleu një xhaketë për djalin e lagjës që gjithmonë e përshëndeste. Ai takoi Glorian, një vajzë që dikur kishte qenë e varur nga droga, që po ecte rrugëve. Pasi ajo ja tregoi historinë e saj, Tom mjaftoi për darkë në një restorant të mirë për të festuar për vjetorin që kur ajo kishte lënë drogën. Ai e inkurajoi atë të vazhdoi jetën e saj tani më të shëndosh. Por kjo nuk ishte gjitha. Një çift i ri, Debra dhe Jay, duhet të lëvisnin nga vendi në vend me qira për shkak të situatës së vështirë dhe të hanin nëpër kuzhina për të pastre. U shërbimet sociale pyetën ku donin të vendoseshin, kudo që të jetë, vetëm të jetë në lagjen ku përgjegjës është Tom i Norman, sepse ndjeheshin të sigurt. Tom i madje ishte kumbari i dasmës së tyre. Ky vend tani shërbin si shembull për policët e tjerë. Kur policia patrullon në këtë lagje, të gjithë e përshëndesin dhe fëmijët në përlagje me zipresin që Tomi të kaloj, sepse gjithmonë a i bën shaka me ta. A i shpesh këndon dhe zbavitet me fëmijët, i dërgon dhe i sjell nga shkolla. Ka shumë video në internet ku Tomi vallëzon me fëmijët dhe pleqsh të kësa lagje. Të gjitha këto video kanë një të përbashkët. Njerëzit në to gjithmonë janë të buzëqeshur. Si pas Tomit, a i duhet të përballet me situata shumë të vështira. Shumë fëmijë të varfër që nuk kanë para as për të ngrënë mëngjes, kështu një nga pyetjet e para që ai bën është nëse dikush është i uritur. Shumë fëmijë kishin turp t'i thonin në fillim, por ata mësuan t'i besojnë. Nuk është e vështirë tani për mua, ata janë e ardhmja lagjes tonë. Unë jetoj këtu me to. Për këtë arsye unë gjithmonë kam gjëra për të ngrënë në bagazhin e veturës. Fëmijët shpejt nga shkolla shkojnë të bëjnë detyrat, sepse heroi i tyre vjen me libra dhe ju lexon madje edhe për ralla. Si që thot ai, rruga më e shpejt larg varfërisë është nëpërmjet edukimit dhe ëndrave, dhe janë librat që t'i japin të dyja. Më mirë t'i drejtoj në rrugën e dur tani, se sa t'i arrestoj më vonë në jetë. Kështu, në këtë lagje, shkalla e arrestimeve ka rënë dukshëm. Janë ulur dukshëm dhe aktet kriminale, sepse të gjithë në lagje, madje edhe kriminelët, janë përmbajtur sepse do të truperoheshin ta shikonin Tomi në sy. Por me gjithë përpjekjet dhe gjithë shka që ka bërë Tomi në lagje, a i tregon se përsëri ka situata të vështira. Disa vite më para, takova një djalosh të quajtur Tupac, i cili gjithmonë më përshëndeste me dorë dhe qeshte me mua. A ishte një djalë i ëmbël, unë madje e mbaja në shpinë dhe e shëtisja me veturën e policisë, por si që porritej, a ju largua nga unë. Shpeta i nuk dëshiron të as të fliste me mua. Unë u mundova të flisja, por ishte kot. A i shpejt u shoqërua me njerëz të gabuar dhe për disa muaj u vran në rrugët e lagjes, tregon Tomi i pikëlluar. Ishte shumë e vështirë për të, sepse edhe ai kishte dy fëmijë në moshë të ngjashme dhe Tupac ishte në moshën e tyre. Historia e policit u bë e njohur në të gjithë botën në vitin 2015, kur reperi Killer Mike ju tregoi gazetarëve për këtë njeri. U njoh vetëm një njeri që meriton të imitohet dhe është Tomi Norman, oficeri i policisë nga North Little Rock. Por fama e tij e vërtet erdhi pak më vonë, kur edhe një yll i repit, The Game, krijoi një GoFundMe fushat në emër të tij. Sot ka disa qendra strehimi dhe asistencë që operojnë në ndihmën e Tomi Norman, dhe falti shumë familje kanë ushim dhe mundësi për të shkolluar dhe shtëpi të reja. Oficer Tomi Norman ka dalë disa herë në televizionin nacionale, madje ka marrë disa çmime për punën e tij. Ai ka inspiruar njerëz nga gjithë bota që kanë vendosur të ndjekin hapat e tij. Por ajo që është më e rëndësi, ai ka inspiruar policët në të gjithë botën ta ndjekin shembullin e tij. Ai në një rast tha që të ketë më pak krim, vrasje, çdo oficer policie duhet të dalë nga vetura dhe të ecë në përlagjen e tij. Ata duhet ju flasin njerëzve, të bisedojnë për problemet e tyre, kur ti bësh një nga ta, bëhu një shëmbull për të djekur, dhe më pas, ata fillojnë të të besojnë. Ky pra mi që ishte heroi kësa historie, polici Tomi Norman, i cili para shumë vitesh u shfaq në rrugët e lagjes së tij, dhe jo vetëm e ruajti rendin publik, por ndryshoi jetët e shumë njerëzve në të. Me shpresë që kjo video ju pëlqeu, bëni subscribe kanalin dhe na ndiqni për histori të reja inspiruese.